Un rëllin, po... Mai fort jo është. Kush? Që dy dit, po... Dhe persona kanë tentua miqit për jashta. Ka zhurm atë në shpi, ka zhurm. Zhurm, mush me thonë që është mai fort me zhurm. Zhurm, një zhurm. Ajo është, ajo ti është një zhurm. Un rëllin, si kur me shku të dashi me lu filma që është. I ki njejt. Edhe unë mendoj që bën, edhe unë mendoj që bën tipin e zhurmusit. Mërën, mërën, mire ka, ku do me thonë e lunë rolin s'ku me skenara, po ku pëtën, i pregadit më tru është. Po, mendoj që 24 orve ka bërë rolin e zhurmusit edhe nuk e quaj lojtar të fort, për deri sa aji, dhe më thënë, po nxjerr edhe veten nga vetja, por edhe lojtarët e tjerë. Po nxjerr është jashtë emisioni të nxjerr. Si do konsumohet shumë shpejt. Mundësisht më stavojmë zhurmusin edhe na. Po nxjerr të jashtë emisionit të nxjerr, ç'është vetë jashtë emisionit bën. Si tash e kamera në merë e gjemë si të janë gjellë e dashnjurë. Që të mërë një gjemë. Njajtë. Të bënë krasi me Angelo dashnjurë i dartë. Njajtë. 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 Për shumë ti e njajtë, njajtë si ledioni. Unë të thamë nërsy në zëtë një. Unë të thamë nërsy të aprej nërsy. Nuk e thamë rranën si kurte. Dëgjo, kur ti e të shiftuar. Nuk e thamë kur të je shiftuar, te pupa, sy ndërsy, mund të përdorësh këtë lloj ta prej me të porën. Ok, e kuptum. E kuptum. Unë e menoj se është edhe me strategjiaj. Po. Kjo është që përdojmë të në? Edhe është me energji. Unë e besoj se shumë shpejt këmë harxhu. Shumë shpejt që që ka njësaj këmë harxhu mo. Edhe suata, që është përshërë edhe suata ka njësë veç me ratë e poshtë. Kur i bën ankesat e njëjta, kur i bën mbrojtjet e njëjta, edhe dikur nuk dhezin mu me lujt viktime, ndihet ajo që... Po, që ajo? Si Valjoni Imrana që është shpet, tana jetë këtë banurët mërënet me pas një javë, dy javë, që është i stresu, po i mbledhen dikur tana për një herë. Unë për shësë odën, së u shumë, është dhe sen së të bo, a ma për shëto Ledionin atë shëpat, emrin edhe për mu, edhe unë me mendoj se ka mu marë gjurë shumë shpejt. Ledionin. Sa shumë e zhurë, ma shumë e fjallar banal si ojshja që është, njëjtë. Ojshja ka ndërshumë. Mund më argju për publikun, nashte. A mu ajë datë për shumë. A i për të regon vetën, shumë i pa kulturu, shumë pa edukat. Unë atë minirë për shamull një burë nuk i kisha marë kur. Oke. Për mu nuk është të regon. Në merë. Po, vish me. Unë me ndojnë ndryshe, me thonë drejtën, për Ledionin që s'ka për të konsumu, sepse edhe e njofë edhe e kam djekë shumë, a i është një njëri që ka shumë histori nga jeta, ka shumë energji, edhe që tha Tina s'ka për të gjitha si nusë, a i s'ka artë për nusë. Po, nuk thash a i? Nuk ka doj asë një nusë, a i s'ka artë aty për nusë, me thonë drejtën, nga qa shikojë unë a i ka artë për bën një luft me Suadën, vetëm për Po në atë njërë keni argjohë shumë njëri, nuk e dojnë poplë, nuk e dojnë vishë me zhurë, ma së argjohet. Në njërë e këtë të qitësodë. Unë nuk po thamë që ka ardhaj për me dy gnusë. Në njërë e këtë të qitësodë njështë. Po ke, në ashtë dhe maj forë si sotë, ama nuk është në regu. Në të... Kujdash, kujdash fjelluarë. Ti, Angelën, Thodën, kiqen, edhe tjerë, ti shikon që atë mrena një ure, qaj përsa një kishë përreshë. Jo, më varë të dokata dhe morali që fari ka njerës atë. Ajo është burë, ajo është burë, nuk bëmë fil që ashtë të. Se kalion se aje ke qipon e valigjët me dorë përja është. Okej, mos folim për asë të të veçanta. Dani, a është strategji që konsumohet, a është strategji në vazhdim, qka është kjo e Ledioni? Aje, Ledioni mund më konë shumë energjik mrena vetës, po në menoj që kom më konsumu edhe menoj që kom e dollë shumë keqë më publik, se vetën kom e nëzirë keqë a i maspari, tu mundu tjetëri me ullë.